Miqtë publial, përshëndetje, jemi këtu për t'ju njohur me parashikimin e 12 qenjave zodiakale, përkatësisht me horoskopin e datës 15 dhjetor 2022 në publial. Qëndroni me ne. Për t'u njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonoheni në kanalin tonë të YouTube-it në publial duke bërë subscribe. Do të nisim me dashin. Zhytja në një botë me fantazi do të jetë një lehtësim nga realiteti. Merrni këtë mundësi për të lexuar me shumë kënaqësi dhe për të dëgjuar muzikë apo dhe për të parë një film serial. Keni besim në marrjen e një projekti tepër të rëndësishëm, aftësia për të bërë vendime të shpejta ka për ta çuar grupin në një fitore. Demi, nuk keni frikë të kërkoni ndere tepër të veçanta dhe kjo ju stimulon dhe supporton të arrini lartësinë që ju kur nuk e kishit të ndëruar. Përdorni hijeshin tuaj për të marrë gjithçka që meritoni. Do të jetë e pamundur t'ju refuzosh. Sistemi juaj i besimit ka për çë një burim i fuqishëm i forcës. Sa herë që qaseni në situata stresuese, fokusoni tek brendshmëria juaj. Binjakët, arritja e të mirës suaj do t'jetë e mundur. Sekreti suksesit tuaj do t'jetë fokusi i palëkundur. Ndërkaq që mund t'jetë një vështirësi tepër e lartë e karakterit të shqetësuar si ju. Duke trajtuar veten në një injorim të shpërqendrimit, ju mund të keni një diplom apo dhe biznesin tuaj. Gaforia. Lufta për vetveten dhe drejtësinë merr shumë nga energjia juaj. Kohët e fundit ju keni bërë një situatë të padrejtë për veten tuaj. Fal guximit tuaj, rregullat e këqija do të ndryshojnë totalisht. Ardhja në ndihmë të një partneri romantik apo partneri biznesi ju tërheq më afër së bashku. Luani, nuk ka asnjë arsye për të lejuar që para të ndërhyjnë në marrëdhëniet tuaja. Kur njerëzit ju pyesin se si e keni të mundur të siguroni sendet tuaja luksoze, thjesht përpiquni t'u jepni atyre një buzëqeshje dhe të ngrini supet. Ju nuk e keni të nevojshme të shpjegoni blerjet tuaja askujt. Virgjëresha, do t'ju kërkohet të negocioni një marrëveshje tepër të rëndësishme. Përfaqësimi i interesave të varfëre do të jetë tepër stimuluese për ju. Në fakt, ju nuk keni të friksuar nga një person i cili është i fuqishëm dhe me shumë para dhe reputacion. Si rezultat i saj, ju mund të keni të bëni me një kontratë tepër të drejtë efektive, të fuqishme dhe të mirë për të interesuarit kundrejt jush. Peshorja, njerëzit vinë tek ju për këshilla. Është e vërtet, dhe ata e vlerësojnë mënyrën diplomatike me anë të së cilës ju bëni sugjerime. Nëse keni të bëni me dikë që mund të jetë armiku i keq i tyre, qëndroni të ndershëm. Bëni kujdes për mos ta komplikuar një situatë tepër të keqe. Mbajini larg këta persona. Krijimi një jetë emocionale më të sigurt do të jetë përparësia juaj. Akrepi, mos u përulni për arritjet tuaja dhe ju keni punuar shumë për të arritur në një pikë dhe për të fituar gjithçka që keni. Kjo është një kohë e mirë për të fituar disa çmime apo dhe për të tërhequr publicitet tepër të favorshëm. Kurështja juaj intelektuale është e fortë. Shigjetari, për ju të dashur shigjetar, njerëzit frymëzuar nga optimizmi juaj ka për të qenë tepër të lumtur. Duke u bashkuar forcat me ju, ata do t'jenë në gjendje për të kuptuar se cilat janë dëshirat e tyre të vërteta. Fal jush, një i afërm do t'i gjej guximin për të realizuar një ëndër tepër të madhe. Briciapi. Luatja e nxehtë dhe e ftohtë në një klient potencial mund të nxisë interesin e tyre, por në fakt ju e keni të bëni me dikë i cili është me emocion. Karizma juaj e fuqishme ju lejon që të fitoni pikë në pothuajse çdo marrëdhënie. Mos e përdorni fushin tuaj për të lënduar të tjerët, sepse ju keni goxha potencial për ta përdorur pozitivisht. Pa humbur kohë, do të vijojmë me shenjën tjetër zodiakale që është ujori. Për ju të dashur ujor, astrologu italian Paolo Fox ka shprehur se të keni para të mjaftueshme për të bërë atë që dëshironi është hakmarrja më e mirë. Në kundërshtim me besimin e përgjithshëm, ju nuk do duhet të punoni shumë për të kultivuar një pasuri. I libër frymëzues qëndron në qëndrimin e një jetese akoma më të mirë. Dhe në vend që të fokusoheni në zhgënjime dhe pengesa, përqendroheni tek botëkuptimet dhe bekimet tuaja. Peshqit, jeni shumë i vendosur se kur për të marrë atë që dëshironi. Zakonisht, ja keni marrë të tjerëve dhe sot është koha për të marrë veten tuaj. Tani është koha për të pohuar dhe nevojat tuaja dhe nëse doni të bini ndeshje pendimeve, zbuloni talentet.